Familja ish-ministrit në zi humb jetën babai Ditmir Bushatit. Ish-ministri punëve të jashtme Ditmir Bushati ka humbur babain e tij ditën e sotme. Sulejman Bushati është ndarë nga jeta për arsye që ende nuk bëhen me dije. Sulejman Hamza Bushati, një si pjesë e bushatllinjve prej brezash të tërë, një ndër fiset më të mëdha në Shkodër. Ai ka qenë kryetari i komitetit ekzekutiv të këshillit popullor të rrethit të Shkodrës në vitet 1970-1974 me arsim të lartë. Më pas, ndjeri Sulejman Bushati ka qenë dhe sekretari i parë i komitetit të Partisë Punës Shqipërisë në Shkodër, Kukës dhe Lushnje. Babai ish-ministrit të punëve të jashtme ka punuar në drejtorinë e bujqësisë pranë komitetit qendror të Partisë Punës Shqipërisë deri në vitin 1991.